Kush të pëlqen më tepër për një bashkëpunim të mundshëm? Tajna apo Dafina? Dafina. Ti kam vonë afër e afër që mos di ç'a me zgjedh plak. Jo, zgjedh, zgjedh Dafina. Zgjedh. Dafina apo Elvan? Dafina. Ua. Dafina apo Dhurata? Dhurata. Si e ndroje vlla. Por unë prap jam te Dafina. E, daja ka gusto daja. Dhurata apo Kida? Dhurata. Dhurata apo Xhensila? He, he, filloj tu menu. Ja, Dhurata, Dhurata. Është pak për të menu. Dhurata apo Nora? Nora Istrefi, flasim gjithmonë. Ja, bu Nora ka maru punë, vlla. Ka maru- Dhurata. Dhurata. Dhurata apo Era? Kush e? Istrefi. Fike që kamer. Nuk e di. Pse se di? Shiko, Era është bërë shumë e mirë plak. Ka pas qenë e dobët i kohë kur ishte këtu ke neve, kur iku jashtë dhe majtë ma mirë ata atje vlla është bë super cool.